Përshëndetje të shtrenjtët e mi, mirë se vini në Golden Truth Tarot. Përpara se të filloj videon për sot, dua t'ju rikujtoj që tek website im do të mund të gjeni tarot e para shqiptare bashkë me librin që u mëson se si t'i lexoni vetë tarot. Mund të gjeni gjithashtu dhe orakullin e kristaleve së bashku me librin që u mëson si t'i lexoni letrat e orakullit, por ju jep edhe shumë informacion të vlefshëm në lidhje me kristalet kryesore, vlerat e tyre dhe si mund t'i përdorni në përditshmërinë tuaj. Gjithashtu, tek website-i do të keni mundësi të gjeni edhe stoli me gur 100% natyral të cilësisë më të lartë që i ka marrë direkt nga Tucson, Arizona, aty ku zhvillohet panajiri më i madh në botë i kristalve dhe i gurve të çmuar. Do të mund të gjeni byzylyk të ndryshëm, unaza, varse, gur të tillë siç është për shembull ky guri i piritit që shërben për të tërhequr para dhe bollok. Do të keni mundësi të gjeni edhe setet e ndryshme byzylyk bashkë me vëth. Futuni tek website-i, shikoni se çfarë ju pëlqen. Nëse jeni të tërhequr nga diçka, porositni sepse sasit janë shumë të limituara. Mund t'i gjeni gjithashtu edhe në etsy.com, pra www.goldentruthtarot.com ose etsy.com. Dërgesa bëhet në të gjitha vendet e botës. Kam dërguar kudo, në botë, në Europë, në Shqipëri, në Amerikë sigurisht, po në Kanada dhe nuk kam pasur asnjë lloj problemi. Prandaj mos hezitoni. Tani le të fillojmë me videon. Tani le të fillojmë me parashikimin e muajit prill për shenjën e ujorit. Ujor në javën e parë të prillit, shikoj që do dalë në pa disa situata ku nuk do të keni të njëjtat rezultate, rezultatet që ju kërkoni, edhe pse po punoni shumë, edhe pse po mundoheni, prapë ju duket sikur keni mbetur në një rreth vicios, e njëjta histori përsëritet gjithmonë. Shpesh mundet edhe që t'ja keni vënë fajin personave të tjerë, ka shumë konkurencë, ka shumë njerëz që duan po të njëjtat vende pune, është e pamundur, ka shumë burokracira, justifikime të ndryshme, por do t'jetë rëndësishme në këtë muaj, në prill, për shkak edhe të energjisë fuqishme që kemi me shumë planete në shenjën e dashit, dhe sidomos me datë 8 prill, ku kemi edhe eklipsin e hënës së re në dash, dhe energjia eklipsit gjithmonë shënon një fillim të ri, kur është në dash do thot merë rezik, merë një iniciativ, bëj një ndryshim, merë përgjegjësin mbi vetën tënde, mos prit nga të tjerë, të lufto më shumë, analizo me vetën, ku qëndron problemi, çfarë gjëra është ti po i bën, po i bën në të njëjtën formë, se të bësh të njëjtat veprime duke pritur rezultate të ndryshme. Einsteini ka thënë që është përkufizimi i çmendurisë, mos gaboj, të bësh të njëjtën gjë në përsëritje dhe të presësh që rezultati të jetë i ndryshëm. Prandaj duhet me patjetër që ti shikoni gjërat, okay. Po bëj këtë gjë. Çfarë nuk po funksionon, çfarë nuk po shkon, çfarë mund të bëj tjetër, si mund ta bëj ndryshe, çfarë mund të provoj diçka tjetër. Ky është mësimi i rëndësishëm që do të ndodhë për ju gjatë muajit prill. Sepse energjia e universit më tregon që shanse keni pasur, por ju vetë shenjat i keni marr her pas here, por ju vetë sikur nuk po i shikoni shenjat, o keni frikë ose ndonjëherë ujorët e kanë pak të tendencën për të qenë shumë kokëfort, në të prerë në mënyrën se si e shohin gjërat, është shumë e vështirë për ju të shikoni dhe anën tjetër. Diçka po ju pengon në marrjen e vendimit, diçka po ju pengon për ta kuptuar që jo, kjo nuk është mënyra e duhur. Ka forma të tjera, forma që do të jenë shumë më të mira për ju, do t'ju sjellin shumë më tepër produktivitet dhe rezultate pozitive sesa kjo që po bëni për momentin. Duhet të dish edhe vetë se ku e jep energjinë tënde, ku e jep fokusin tënd. Nëse diçka s'ka dhënë rezultate, do të thotë që nuk është për ty. Do të thotë që fati jot është diku tjetër, është shumë më mirë të përqendrohesh në gjëra të tjera. Prandaj duhet të kesh edhe një nga elementet kryesore është edhe pjesa optimizmit, të besosh që ti mund t'ja dalësh. Nëse ti e shikon në një formë të zymt që unë nuk ja dal dot, ka shumë njerëz që duan po të njëjtën vend punës si unë, apo ka shumë njerëz që
po përpiqen të hapin një biznes si unë, ka shumë konkurencë, si a vlen ta filloj tani, është shpenzim i madh, pra nëse flet negativisht edhe shikon si të pamundur diçka, gjasat që të manifestohet, të kthehet në realitet janë shumë vogla gati të pamundura, sepse tjetër heq realitetin tënd nëpërmjet mendimeve të tua. Dhe java e dytë e prillit do të sjellë një situatë ku do të kuptosh që diçka për të cilën ti mund ta kesh biseduar, ndoshta edhe 2-3 vite më përpara, një ide tënde diçka, do të shikosh njerëz që e kanë bërë këtë ide, e kanë kthyer në realitet, e kanë hapur atë biznes që ti mund ta kesh pasur në mend për ta bërë para 2 vitesh. Dhe tani do thuash, mos e kisha këtë si ide, do ndodh kjo gjatë eklipsit, tash është data 8, po 2-3 ditë para, 2-3 ditë pas do ta ndjesh si energji. Dhe do thuash, mos e kisha unë si ide, pse nuk e bëra, po ja tani ja nuk jam vetëm unë, janë edhe 2-3 persona të tjerë që e kanë bërë këtë gjë. Kjo do të sjell një lloj edhe inati pak me veten për mungesën e guximit në atë kohë, por edhe një lloj reflektimi për të kuptuar që ndonjëherë duhet thjesht të hidhesh, duhet marrësh atë riskun e nevojshëm. Shikoj edhe një lloj krahasimi në personat që janë në një raport në çip, sidomos ujorët, është mirë që ta dëgjoni edhe anën e palës tjetër, të dëgjoni edhe çfarë mund të feedbackun që mund të merrni nga ana e partnerit ose partneras tuaj, që mos keni konkurrencë mes jush, që unë di më shumë, unë kam të drejtë, por të ndonjëherë mënyra se si dikush na shikon nga jashtë është një kritik, mund të jetë një kritik pozitive, mund të jetë diçka që mund t'ju vlej për veten tuaj për të ardhmen, prandaj shikojeni në këtë sens, në sensin pozitiv të gjithës. Java e tretë do të nxjerrë në pa një situatë ku ka pasur gënjeshtra, një situatë ku diçka ka qenë e fshehtë që ju nuk e keni ditur. Do t'ju ndihmojë kjo e fshehtë për të marrë disa vendime në aspektin praktik, disa gjëra që ju duhen për veten, për të ardhmen tuaj. Thash këto sekrete mund të dalin për disa në aspektin profesional, mund të jenë disa gjëra që nuk i dinit, që do t'i zbulonit në lidhje me punën ku jeni, në lidhje me ato ide, me ato plane që kishit, për disa persona, nëse jeni në një raport në çift, për disa ujor, kjo mund të jetë një çështje që ka të bëj me partnerin ose partneren tuaj, që mund t'ju ketë fshehur disa gjëra. Nuk e shikoj si gjëra madhore, mund të jenë gjëra të vogla, që mund të kenë ndodhur disa biseda të vogla, ndoshta disa flirte, gjëra të parëndësishme, nuk janë gjëra problematike që do bëhen shkak, ndoshta për pak diskutimet vogla mes jush, sepse është edhe gjatë javës së tretë kemi edhe hënën e plot në akrep, dhe hëna e plot në akrep nxjerr probleme në çift, zakonisht nxjerr situata të fshehta, sekrete në çift, i nxjerr në pa, është një lloj si ajo drita e hënës, është si projektor që bie pikërisht mbi situatat e ndryshme në çift. Por janë gjëra të vogla, gjëra që duhet i kaloni, më tepër e shikoj si një fokus tek ju, tek problemet që janë brenda jush, ujor. Jo që kanë të bëjnë shumë me impaktin që të tjerët ka në jetën tuaj. Janë gjëra që duhet i zgjidhni, duhet organizoheni me veten, cilat janë prioritetet tuaja, çfarë ndryshimesh mund të bëni. Në javën e fundit sidomos do të kuptoni që një investim që gjithmonë do t'ju kthehet për mirë, do të jetë investimi tek vetja juaj. Okay, pra investimi tek profesioni, investimi tek karriera, investimi tek dia jote si person, gjithçka që ka të bëj me veten tënde do të jetë gjithmonë një investim që do të kthehet i shumë fishuar tek ty. Do të kuptosh që po të mbështetesh vetëm tek të tjerët, të përpiqesh të japësh nga të tjerët apo të gjesh momentin e duhur, apo të bësh gjën e duhur që të gjithë jenë të kënaqur, është e pamundur. Duhet ta fillosh nga vetja jote, çfarë ty të ndihmon, çfarë është opsioni më i mirë për ty, se duke qenë mirë vetë ke mundësi të ndihmosh edhe persona të tjerë dhe të marrësh hapin e nevojshëm drejt realizimit të asaj çfarë ti kërkon. Kjo energjia e shumtë e planeteve zjarrit do të t'jap atë shtysën që ti ke nevojë në prill. Ky është momenti për të filluar një cikël të ri
me pranverën fillon edhe ndryshimi tek cikli, një cikl komplet i ri, fillon viti i ri astrologjik, por fillon edhe ai momenti ku ne jemi më të vetëdijshëm për veten, ku jemi, çfarë duam dhe çfarë ndryshime duhet të bëjmë. Jo më kot edhe nga orakulli i kristaleve, guri për ju, për muajin prill, është pikërisht holit, ose holite që quhet ndryshe në anglisht, dhe thot organizo idet dhe mendimet e tua, fillo nga prioriteti yt kryesor. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse ju shoh shumë në një situatë rëmujshme, jeni po të njëta gjëra, po të njëta përditshmëri, planet, gjëra keni pa asnjë gjë konkrete që gjërat realizohen. Prandaj fillo me një ide me veten tënde. Bëj një analizë. Çfarë kam bërë, çfarë nuk kam bërë mjaftueshëm, si mund t'i bëj gjërat ndryshe, dhe të mbash gurin e holitit, të meditosh me gurin e holitit, të ndihmon shumë për të qartësuar idenë. Idetë për të qenë më ato dyshimet, ato frikrat i largon, të jep pozitivitet, ndihmon që të të hapen rrugët edhe mendja jote të jetë shumë herë më e qartë në gjërat që ti do të realizosh. Gurin e holitit dhe këtë byzylyk me holit natyral mund ta gjesh tek website-i im në www.goldentruthtarot.com. Kush është interesuar, futuni porositni nga website-i, dërgesa bëhet në të gjitha vendet e botës. Rekomandohet shumë edhe për personat që studiojnë, ose që janë në një fazë, nëse do të bësh një ndryshim në aspektin e profesionit, që do të fillosh diçka që duhet të përgatitesh, se java e fundit e prillit shoh që do nxjerr në pa nevojën që ti të mbësh diçka. Pra ose të vazhdosh një shkollë tjetër, ose të vazhdosh një kurs, ose të bësh një trajnim, ose të bësh diçka nga ana profesionale, të kthehesh studimeve, të mësosh diçka tjetër, të përmirësosh aftësitë e tua. Dhe duhet gjithashtu të bësh pa kujdes me parat, me shpenzimet që ti ke. Prandaj ju thash ujor, disa gjëra mund t'ju duket si duhet ta marr këtë vendim, për shembull, kjo çështja e javës së dytë që ju thash mund ta keni pasur një ide vite më përpara që dua të hap një biznes edhe tani shikoni që dikush tjetër e ka hapur. Më tregon java e fundit që keni këtë problemin e kënaqësive të momentit. Pra ato para që mund t'i merrni, i përdorni për të kompensuar ato kënaqësitë e momentit. Dhe më vonë, në afat gjatë, nuk keni në një fazë që po mendoni për të ardhmen, po mendoni në vitet që do të vinë, po jetoni sot për sot, por problemi kur jeton sot për sot është që, okay, ti do të largohesh nga realiteti, për shembull edhe merrni pagesën, rrogën, të ardhurat që keni dhe shkoni, bëni një udhtim të shkurtër, shkoni 2-3 ditë diku, ja kaloni mirë, po pastaj prap ktheheni po në realitetin tuaj. Edhe po ai cikli vicioz vazhdon, s'kam para mjaftueshëm për të hapur një biznes, po pak ato para i bëni udhtime, bëni diçka tjetër, ngeleni po prap në të njëjtin vend. Pyete veten tënde, çfarë do realisht? Se më e mira është që të kesh përditshmërinë ashtu siç ti e do, që mos të ndihesh që duhet largohesh nga puna, që mos ta ndihesh që puna jote, ajo çfarë ti bën për të fituar para, është kaq e lodhshme, është kaq e mërzitshme sa ti të duhet të largohesh nga realiteti. Që pushimet janë diçka që, okay, ekstra, po nuk e ke këtë dëshirën e madhe o bobosit të largohem nga realiteti. Se realiteti, në fund, koha më e madhe e jotja shpenzohet në përditshmërinë tënde, në punë, në familje, në raportin që ke në çift, një pjesë e vogël është pjesa e pushimeve, është pjesa udhëtimeve, është një pjesë shumë e vogël. Prandaj si ta bësh shumicën e kohës tënde sa më të menaxhueshme, sa më të qetë, sa më shumë ashtu si e do ti realitetin tënd, kjo është gjëja kryesore dhe çelësi. Dhe ndonjëherë duhet bësh disa sakrifica, ndonjëherë duhet, nëse mundësitë nuk janë shumë të mëdha, ndonjëherë nuk duhet kufizosh disa gjëra, ose dhe shpenzimet, blerjet, ose daljet, ose udhëtimet që të kursesh dhe të fillosh diçka, të bësh
një vit, dy vjet, ndoshta sakrifica dhe më pas të arrisht kesh rezultate. Çdo person që ka arritur në një fazë që të ketë një biznes të suksesshëm apo të ketë ardhura të mira, të gjithë kanë sakrifikuar vite me radhë, po të lexosh mbi personat e pasur, qoftë Elon Musk, qoftë Jeff Bezos ose shumë shumë të tjerë, të gjithë e kanë filluar me shumë sakrifica, ndonjëherë edhe duke shitur gjithçka që ato kanë pasur, edhe shtëpinë e tyre apo pronat, çfarë kanë pasur në mënyrë që të derisa të ngrihen në atë fazën që kanë dashur dhe kanë pasur si vizion, si ide për veten. Merë përgjegjësi, merë iniciativë, merë një risk. Kjo është energjia e muajit prill. Unë të falenderoj shumë që më ndoqe, nëse të pëlqeu kjo video, të lutem shpëndaje edhe me miqtë e familjarë të tjerë. Bëj follow, subscribe, abono, më ndihmon vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ty. Të falenderoj dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës, të uroj gjithë të mirat, mirupafshim.